Për fundimin e 3 vjetëve të shkollës i shënojnë me festë, të veshur, të krehur e të rregulluar deri në detaje, duken si yjet kur parakalojnë në tepihun e kuq. Por janë vetëm maturantë që po festojnë mbrëmjen e maturës, për çka janë përpjekur e kanë harxhuar goxha. Një natë me shpenzu shumë, është goxha. Shumë edhe për çmim, po ja vlen edhe mase viti i fundit. As djemt nuk mbetën brapa vajzave, kur flitet për shpenzimet, duket e rrobat. Valla i tybe ko bëllë shumë, rrëth tybe një rrëth një 150 euro këtë komplet më ka bo. Por prindrit janë ata që paguajnë për to edhe pse nuk kanë kohën. E tepërt është, për standart që kemë është e tepërt, po s'kemë qka bojmë. E Leverdi në këtë periudhë po kanë rroba qepset. Ato thonë se maturantet e Kosovës vinë me kërkesa për fustane që ua kanë parë në trup yjeve të Hollywoodit. Po e binë e gjojnë një model në ashtat të artistet Hollywoodit në ashtat. Edhe dhe vishma bje me telefon me foto. Qmimi i tyre njës nga 100 euro. 110 euro i ka kushtu vish materiali. Ta është edhe puna të one i ka kushtu 50 euro. Për ta plëcuar duken, vajzave ju duhet edhe grim. Prandaj atelet e grimereve janë të stërmbushura. Edhe në këtë pjesë, preference maturantëve janë brendet botërore. Edhe si vjetë idol është Mario dhe Kim Kardashian. Një tentim për të dukur ndryshe e bëjnë edhe djemtë. Madje si pas shetsëve në dyqanet e kostumeve të meshkujve, nga njëherë ata kanë kërkesat e parealizuara. Ta shte përshkojnë me do fotografia që përkërkohën që se egzistojnë këtë bëvakin në Kosovë. E duket se disa prej tyre më shumë brengosen për mbrëmjen se sa për testin e maturës që do t'i nënshtrohen vetëm pas pak ditësh. Knoqëm se tani bojnë Allah edhe për test. Tani për nesër me nojtë.